Këshilltari aktuali Behxhet Pacollit ka parë dosjen e vrasjes së Liridona Ademaj dhe fajtorit Naim Murselit. Ja çfarë ka patur aty brenda. Gjatë emisionit të gjatë të Grida Dumës, ku ka patur një panel goxha interesant për diskutuar mbi vrasjen e Liridona Ademaj, fakti se si ajo u vran, çfarë përfitime është ka patur Naim Murselit, arsyet e vrasjes së saj dhe përfshirja e Behxhet Pacollit. I ftuar pa diskutim përveç panelit të gazetares Anila Hoxha, e cila merret me krimin, gjithashtu ka qenë dhe gazetari Arjan Curi, juristja dhe gjithashtu Milaim Zeka dhe këshilltari aktual i Behxhet Pacollit. Pa diskutim që është folur në të gjitha këndvështrimet e mundshme të lidhje së vrasjes së Liridona Ademaj, e cila mbeti e vrarë gjatë 29 nëntorit të vitit të shkuar në automjetin e saj, ku një person i maskuar i mori jetën. Ndërkohë, mes shumë polemikash, diskutimesh në studio, këshilltari Behxhet Pacollit jo vetëm që nuk e pranon faktin që ai të jetë i implikuar, pra flasin për Pacollin, por gjithashtu mohon të gjithë ata që duan të hedhin balt mbi të. Ai ka treguar se Behxheti nuk ka as pak lidhje me këtë pjesë, pasi sipas tij ai e ka parë dosjen me sytë e tij. Gjë e cila nuk rezulton të jetë vërtet sipas gazetares Anila Hoxha dhe gazetarit Arjan Curi, pasi të dy shprehen se kjo dosje ende nuk ka dalë. Se nëse do të kishte dalë, pa diskutim që do të ishte në duar të gazetarëve të padiskutueshme. Por ai ngecmohet edhe më tej nga gazetarja ku pyet se çfarë ka lexuar ai me sytë e tij. Ai, përveç faktit që nuk e ka pranuar të tregoj asnjë nga detajet për faktin e vetëm dhe motivin sipas tij, është se nuk dëshiron të nxjerrë zbuluar. Gazetarët nga Kosova, të cilët në mirë besim, pa diskutim, i kanë treguar dosjen e Naim Murselit dhe se si po vjen ngjarja e tyre.